Ata le të vazhdojnë t'i bien atij fyelli, ndërkohë që arsyeja pse ne jemi të pathyeshëm dhe garancia më e madhe e Partisë Socialiste në çdo përballje zgjedhore jeni dhe bëheni gjithmonë e më shumë ju. Gratë dhe vajzat e armatës tonë fitimtare. Ju sot keni 71 përfaqësuese në skuadrën tonë kombëtare të 11 majit. Dhe keni 1/3 e drejtuesve politikë të Partisë Socialiste. Por shifra më e bukur është 52% kuptimplotë në listën e mbyllur. Në listën e mbyllur, i cili është i juaj, jo i burrave dhe i djemve. Unë kam besuar gjithmonë që hendekun absurd të tifozllëkut, konfliktualitetit, luftës ftohtë mes kampeve politike këtu në Shqipëri, trashëguar nga e kaluara, mund ta ngushtojnë vetëm gratë dhe vajzat.